Ja, pra, ja, si është thjesht 50 vjeç? Fiti ti pikë shqiptarës, ha? O, zoti manda kam bletë naqe sot, zonjën zotri. Të gjithë më bani mund naqen. Në darkat që i organizon. O, naqe, ja? Se ishe shaka, jo, sa bërë e vërtet? Sa bërë e ma? Mendoj mirë se s'ke dhe shumë kohë. Mos e çokos. Po puthe pa gruan. Puthe. Pointi jam do me të check pointi. Asnjë nuk është, shikoni pak, është thjesht bosh, por gjysma e gotës është e tillë, sepse gjysma tjetër është plot. Vdiqa.